Kanë fillu në të gjitha njësitë administrative. Vau Dejsi është pak ma problematik, sepse proi Glinës ka dalë jashtë shtratit dhe po ban një përmbytje shumë të madhe në të gjithë qytetin e Vau Dejsit. Deri tani janë rreth 100 shtëpia që kanë prezencë ujit. Damet janë shumë të mëdha në bagëti dhe në shpend dhe në bletë, në kosheret e bletëve, por shpresojmë që të paktën mos rrezikojmë jetën e njerëzve sepse situata është mjaft e rëndë. Në rast se do të vijonte, jeni në gatishmëri për të bërë evakuimin e banorëve apo procedurat e tjera? Atëherë, të gjithë stafi i Bashkisë Vau Dejës, gjithë stafi i Bashkisë Vau Dejës është në terren, është në përkrah njerëzve. Besoj që çdo gjë do shkoj mirë në evakuim, po shpresojmë që mos kemi nevojë për evakuim. Cili është problemi kryesor? Përroi i Glinës? Problemi kryesor është përroi i Glinës. Përroi i Glinës ka 5 vite që aplikojmë dhe faktikisht nuk e kemi fitu, nuk e di arsyen sepse, por shumë problem i madh sepse me fondet e Bashkisë Vau Dejës është e pamujtun realizimi i këtij projektit. Çfarë ndërhyrje kërkohet konkretisht tek përroi i Glinës? Kemi nevojë për kosha me gur, hapjen, pritat malore dhe asfaltimin e rrugëve për me forcu si tip diget që mos me lanë me e thy, sepse po ta shikojmë manej e ka thy dhe rrugën dhe ka marrë, po ka hy nëpër banesa uji.